qazin vej. Mera basha Qiraga. Tërqeta. Si ka qenë zot një tatë mirë? Bere qafës, bere qafës. Tërqeta merhaba. Merhaba Gjazimbe. Po vullni mërë, tili mërë vullni që, qokështu. Po rishë duke që lynë. Ja mërë ja, po tili mërë vullni që më kalë tokët. Më hanë shumë e ne ka kaltu që të hanë. Hajde bujrën. Urna. Si ka qenë zot një tatë e këne, mirë shëgjërën? Ha mirë, më ja, ho, mirë. Shëqë. Dhe ka le më vullu. Mirë prapë unë. Amre, si pa ja qoni me partizantë. Mirë vallaj Gjazimbe. Share? I përsojshë me Gjazimbe, i përsojshë. Më në qazin bëj se në hongën Allah bin belani verse, në hongën. Sa ka shkilko me partizanëve katonin tanë e kam lu, hi e zeze kam lu. Mre po, ka morë vesh gjozët një tate për gozë e vathit që hiku për i shpije. E në vathin e qazin bëj, vallaj bilaj pra më nuk e pëdiq. Pa ku hiku më? Hiku më jahu partizane, ka prej në flokët dhe në kushët të se qere bërë në në partizan. Shë Gjiraga, Amre. peshoj mirë dhe vlave që qitë prej gojë, se si o vlave për të thonë këtu. Maria, unë e tina. Unë ja thash qazin bëju që ta mori vesh për e ne. Për Gjazimbeju, s'ka shta mori vesh ishët punë. Goca ime desh me dalë për të zonë në durë, o që do ti, prej notat ha. E pra ti zaten nuk e paske pikin e tërpit nuk e paske. Kjo është Gjiraga. Mo mirë në kalzo se për qenë ke pru këtu ke Gjazimbeju tina, se sa për gotën tene, mos ma zë me gojë se vallaj, bilaj, e lash lomi një tira. O qonsh, kështë mërë vathë. O vathë. Thë mërë vathë, kështë. Kale më ullu. Vathë. Mollo. Tina vathë no je porri nërshme në muslimoni mirë. Kur në i herë s'ke me nuk eq. Fjallët e tuja kanë qenë për herët me nush me mire në kanë zonë vend. Mirë pasët galibas që e ke moj vath i parë pas ke në ru. Ja, Gjazimbeju, se a i vath që kom qenje jo. Ja. Ja vallanja jo, më hanë pasha zotë. Se gota vath i parë nuk delte ke pragu portës, ja të shkajte në mëllë ke partizantë. Si mria. Vallaj, nuk më besoj dhe... Gjoni më riqa je që i ka bon vaki këtit kapterit te me patët, kapterin te me që për jashtë da? Si unë ajta. Kapterra! Ja më kështune. Dil kënejta i herë. Një kërë. E në kërë ka të nërë, po të në që mo, nuk onë kështu si ju. Kapterra, sa partizan vrave më ca ditje tinëre? 4 partizan ka vra i ditje me dorë në vetë. Mërë për ta shif një herë si i ka vra. I patën shku i notje ke shpia në i patën kap ato reshmet e fejës, ato kryqnat se ta mërë një vesh ju, jo për gjonë, për kapter jo është kavë. E ne i ja patën vodhë më zjerë. Masëneta i patën kap grun me gjithë kohës. Këtit mo tës ju pat dëru, hiq pat ja kishte vodhë njonit e në tja kishte kap automatikun që fësht. E në tja kishte përmledh gërrrr. Dilë mërë knejta i herë. Edhe tja kishte përmledh gërrrr, të 4 i loftë tek për tokë. Rujti nerin, rujti në fejën e vetë. Thoni në shtina pa deshët se është kavër. Di me pra më Gjazimbeju, si që kanë të partizan beka në hije këti kapterit tatë. Vallaj, bilaj, ato tonët janë shumë të mirë, më janë. Në shtina me thonë të drejtën, ato vinë. Po i dhe i qa bukë, mirë. Po nuk i dhe, prapë mirë. Dhe në sa për grate, vallaj, bilaj, më tërpë kam partizan se gratë. Bile kur takojnë e herë ati ke qeqmja, në vend që ta këthejnë kaptinën e më tonë gratë, e këthejnë partizan. Këte e ti në Shaqiraga i ka vu menë sa herë kjo pas do me thonë kë. Po si mria unë tina? I kom vu men, sa herë i kom vu men. Pa e ne i parë mëromi ja dojgjën shpinë ka me për himit të ta. Se jonë të mirë, ja more në gjasin bej me lobë me dele ja more. Shaqiraga ka merë për himi për një spill nek për ne. Qërë ligu vërni me? Qërë spill ligu vërni me? Sa i pa partizana Gjazimbeju që him këtu më pri heru vanë tiranët e qizi e në dha haperin. Mirë mërja bona ti në për qere për 10 na plona qepta. Një në shine, ja pa hajrë 10 na plona, viku shpia, gjë gjallna, qymja. Nuk ka gale mërja, se ta mori shveshtin, Shpije ka meri bërhimi qkoj për batonin e veç. Dhe Dhe më kush për e merë dhe batonin e tije?
Partizonde? Po rusët, mre. Rusët, mre, po jam meshin. Rusë më nuk kam qef me i pajer palesian më. Po se mre, yç kitoni ju. Po më pra, yç kitoni. Se gjitha ta partizan që kanë dalë ne, me kujtoni ju se janë gjithë shqiptar, ha? E pra mo, as gjumë se prej aty në nuk jam. Gjumë sa prej pezi më shëgjirake, gjysë më Tiranës, Kavaje, Stos, emni zotë dhe Qazimbe s'kampanit huju Po ani. nuk e pa ti më rëkallem, po vallahi bidaj kom pa unë pra. Pas ke pa tina, pas kam pa una. Po ku do t'i shovë shtimër të treqmoj që kur vim partizan më shkojmë qefesh në pëll. E një thu krustati që shëgjirake ka shku në Tiranë. E po ka shenë të prizi mës me i dhonë me hongër për ne Qazimbe. E pra vallahi bidaj, pra fërmijet e bukës nuk kom për të dhonë. Një kështu. Po talli më fort, se të gërni për bukën tata ato. Ka bushje pa tyre. Masa ne unë që ditë mi si flit këti para Qazimbe. Po ti kur jene partizan bëhesh 100 herë më partizan se partizan më. Po partizan më. Ma e gojnë në të thonë akademës e vallahi bidaj, pra mo, kina për të taki. Amë pra, shoj e bejnë. Amë boje, O kalem, i më në ture këtu ti neme? O kalem. Po nuk e shef më? Më ullu që e herë. Qosh më, a shëgjera dhe dilë më. Ullu më këtu. Qosh më kështu. Qosh tërpi herë. A ka dali herë ta mori vesh. Pa ju që e ke gjithë partizon më. Gjirage. Qare shëgjeraga më. Unë ju frita këtu më smani partizon, pa ju më dullet vetë partizon më. E dini qërë ka thoni ja ka moni për ju apo jo? Qërë ka moni? Kush o kjo e ka moni Qazimbe? Simre, nuk e dini ju se kush është ja ka moni? Ja. Kom si mretit më. Është i pari Shqipnismë, për është mreti jonë. Kapnaria ka thonë i është e pa fajshme, ku dhije jo se qëron faqizmi, e kina në me bërsh t'ja kalzim. Asull që ta merë një vesht ju. Për ne ju frita këtuna që t'ju kalzoj se qëron faqizmi. E ne ja ka moni e ka thonë, ne u e kom vu men, se ju kapnaria jeni të shku fort mas partizanve, që janë të leftu faqizmi. Pa e dini ju se qëron faqizmi. Faqizmi është, si t'ju abi mo për marë që ta kaptoni, është. Ha, a kini hongër një herë halë, po me shumë shiqera. Se përja, unë dhe se s'le hongër. Ka i një për amblikët i. Pa, më prapa një kështu më është faqizmi. Hone për i moli ta ka pru ujtë më Tiranë, dhe që ta ka pru më Tiranë, pa e qënë e tërmot. Kini vu menë ati i shatërvonit mot, jo është para bashkise. Ate e trumullati në Faqizmi më revoni. Ja. Tiranën ta ka mush plot kanoqe, dëgjonet plot marmallata, qëre donë? Po, Allah, i plot në marmallata Qazimbe. E nësa për kanoqe, të shku për këtë qoni Renvrapit, ke rrugë e Kavaj. E 100 nga tunë toni ka për gazer Matalioni. Pa mëse ne ta faqizmi ka në jetë mirë qëtër më, pa i zdo që të prishet feja jonë e muslimonizmë. Allah, Asull që ta merë një vesh ju për këtë punë është kriju faqizmi. Pa nuk janë nep të këtë me qenë islami gërë tarabulluzit shpat në islamizmit duqës. Ati e gëllonë. Si më ja. Me izë, vrejpun. Vrejpun.